Shqiptarët është janë më të bashkuar se kur, më të forë se asë një herë tjetër, dhe do t'jemi gjithmonë si një uragan që nuk ndale me fjatë tona, me punën tonë, me tradita tona. Nga dhe atropoj, dhe në amin të në personal,
Ju uroj mirë se ardhën në trokojnë, në heroike, trokojnë në trimave të luftës, të pushkës dhe penës. Falenderoj presidentin e Republikës Çamris, zotin Festin Larto, për organizimin të vazhdojnë në të gjitha krejve shqiptare, për qeshtin këmëtarë dhe punën me vazhdushme që dhëmë dhe në bashkimin në troje shqiptare. Falenderoj shtetet e bashkuarët Amerikës, të gjitha shtetet e Europës, aleatet tona, që në përkrahin në luftën e drejtë për bashkimin e trojeve shqiptare. Falenderoj të gjithë të pranishmit nga të gjitha trojevat shqiptare, nga Vlora, nga Çamria, nga Kosova, nga Preshova, mirë se keni ardhur në trokojen tonë. Falenderojmë për mikpritjen, djemë të trokojës. Një falenderim të veçantë. Bravo! E je presidenti i Republikës Çamris, zoti Festin Lato, jo vetëm për djemë të trokojës, për gjithë trebat shqiptare. Një falenderim tjetër, ne duhet ja kushtojmë aleatëve tanë të mëdhenjë, që mbështesin çështje çande, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, Hollandën, si dhe Izraelit. Rroft Republika Çamris! Rroft presidenti Festin Lato! Vlazët dhe motra, në emën të balit kombëtar të Kosovës, u përshëndes edhe në emën e ushtrisë krijimtare të Çamrisë. Sot, pikërisht, jemi mbledhur në një eveniment të madh historik për Republikën e Çamrisë. Përshëndes presidentin e Republikës së Çamrisë, zotrin Festin Lato. Përshëndes tropojën time, Malsinë Gjakovës, ku kemi rrëptuar pashë. Njerit e tim që e kemi svitat moja, por do t'ju përballojmë të në svitav, sepse kur kombi shqiptar ma i bashkum nuk më. I kemi të gjitha politikat gjeostrategike që i kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në radhë parë, Hollandën, kemi Gjermaninë si mik të vjetër, por edhe premtimin që çështja e Çamrisë një ditë për një ditë do të kthehem, do të futem brenda në Çamri. Kështu ka qenë, e dim, vllazërit e mi, të gjithë ju, që jemi në këtë tropojën e vjetër këtu, që kur kemi rrugtuar, kur kemi luftuar, e bom Kosovën Republikë, me vujtje, me lëtë dhe me gjakë. Andaj, edhe Çamrin, do të rikthejmë, do të futëm Çamrin, nëse nevoja edhe çizme të të veshë. Andaj, ju falimderit, nuk do t'ju marrë shumë kohë, përshëndes të gjithë këtu, po edhe Gjem Kodrën, po edhe vllazët e mi Çam, po edhe Luzim Shenjë, kryetarin, të gjithë dhe juve këtu, po edhe Ballin Kombëtar, lëvë Shqipnia Etnike, lëvë Ballin Kombëtar, lëvë Republika Çamris. Ju falimderit. Çamria, djep i Shqipërisë. Të dashur pjesëmarrës në qytetin që mban emrin e tribunit të Gjelisë, Bajram Curi. Të dashur motra, vëllezër dhe miq për embesat atyre që për Shqipërinë sakrifikuan gjithçka, si për luftrat për pavarësi kombëtare dhe në luftën e fundit në Kosovë, ku ranë mbi 12.000 dëshmorë dhe u zhduken mbi 2.000 vetë. Jemi sot në zëmbrën e Malësisë Kreshnike, ku personalitetet dhe figurat të shquara kanë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në proceset demokratike, ku këtu përmendim liderin e demokracisë Azem Ajdarin. Rajoni e Pirit përfshin në gjirin e vetë dhe Çamrin. Emri Çamri, një emër i hyjnishëm pellazik, një treve banuar për pellazgëve të lirëve dhe pirokëve. Ata asgjë nuk mund të ndaj nga trua dhe antarë shqiptarë. Me një sipërfaqe prej 17.500 km katrorë, më 1885 si pas dhe ciklopedisë turke të hartuar nga i madhi Sami Frasheri, Çamria kishte 305 fshatra. Me shpallin e pavarësisë së Shqipërisë 28 nëntor 1912 dhe me vendimet e konferencës ambasadorëve në Londër në vitin 1913, krajina e Çamrisë me qytetet kryesore, Janina, Prevezën, Artën e të tjerë,
i kaluan Greqisë. Ai konica e cili që drejtuar asofohet kryeministit të Britanisë së Madhe, Ina Kerini. Më 6 mars 1913, Janina u kushtua nga trupat greke, u filloi dhe shpërmbulja masive nga këtë trojë e dirigjuar nga qeveria greke në Paraskenë. Marrëveshja e Lozanës e vitit 1923, përcakton dhe prerëse shqiptarët muhamedan të bin konsideroheshin minoritet dhe jo shkëmbim si turqit e frakës, se çam nuk duhet të shkëmbeshin. Teodor Pangallos Armanikas në vitin 1926 në Gjenev, në presionin e fuqive të mëdha, si greu i shteti grek, bëri një deklarat zyrtare se. Teza që shmbajtur nga ne deri sot, se shqiptarët ortodoks janë grek, është e gabuar dhe në njanuar nga gjithë. Mora masat e dura dhe shpërndava të gjitha shoqërinë borje pirote që shfaqin skaje me ekstreme kuptim mendimit të smurë. Masa trashë sa të nërmale nga autoritetet lokale greke të luçanëve. Me anë një shqiptare në blokë, si në rezolucionin e mbledhjes së mundjes të datës 1 në pikën 2, thoshtë luftë për një Shqipëri të pavarur, për zbatimin e parimit të njërë, të vetëndosjes së popujve për një Shqipëri etnike, ku përfshihej Kosova, ku sankcionoi edhe një herë të drejtën e popullit shqiptar për vetëndosje dhe shprehu dëshirën e zjarrit për bashkim me Shqipërinë. Vendimet e konferencës së Buja në këtë konferencë së mundjes nuk u mbështetën nga Partia Komuniste Shqiptare dhe Ndroxha, duke u lënë në heshtje pasi pasqyre qëndronte si grekët në jug dhe slavët në veri. Vlerësimi fillimisht si heroik i luftës së bashkëngjitur ortodokse nuk u lejoi të flisin shqip. Paletë kishin shkollat e tyre në gjuhën shqipe. Mbështetur në dokumentet historike të autorëve të grek Armanitës, u çamëria 97% e popullsisë ishin shqiptar dhe 2.7% e popullsisë ishin greke. Ligji i famkeqë i reformës agrare ose tjetërsimi si quhet ndryshe, ligjëroi që në faktorët vendimtar që çuan në shpërmbulje masive të popullsisë çamë nga territori i quajtur Çamëri, do ta mbyllja me një thënie të filozofit dhe të politikanit Paul Boyce, i cili thotë: "Të falësh dikë nuk ndryshon të kalorën e tij." Ju faleminderit. Ne dorëj shumë bashkim e trepojës të ju dha mundësin për të bërë të evenimento. Faleminderit shumë popull e trepojës, të dashur miq, vëllezë, motra, të ftuar sot në këtë evenimento shumë të rëndësishëm nga ndodhi nëna Çamëri. Çamëria është krajina më e gjakosur, më e vrarë, më e persekutuar nga të gjitha krajinat e trojëve shqiptare. Çamërve sot nuk u lejohet të shkojnë në dhëmë të tyre, në shtëpi të tyre, në vave dhe pave të tyre, në shteti më kriminek, më i dut, më racist që quhet Greqia. Evropa demokratikës, si mund të heshtë, të mbyllë sytë, të mbyllë gojën, për këtë pajdrisi të madhe, për genocidin më të egër që mund të ekzistojë në rrugullin tokësor që nga viti 1944, janë vrarë teqë, plaka, grashta të zëna, fëmijë të vegjët, duke filluar nga ata të përsalindurit e më të mëdhejt. Ky genocid duhet të dënohet sa më parë. Nëna jonë Çamëri pa qanë akoma për bijë dhe bijat e saj. Ata që u vranë në Çamëri dhe prindritan që vdigje në Shqipëri, spirtrat dhe këtyre martirëve në thonë amanet Çamërin. Ne kemi një Zotë që bëri Çamëria të ngjallet, Zotë i Festin Lato, ka përpitur në të gjitha institucionet ndërkombëtare për çështjen e Çamë. Ky mund i madh bëri këtë që Zotë i Festin Lato të krijoj për herë të parë në historinë e Çamërisë, të kryojë shtetin e Republikës e Çamërisë. Nderuar zonja dhe zotri, është njëra nga ditët të cilat po radhiten njëra pas tjetrës me rezultatet e Republikës e Çamërisë në nëndhëheqjen e shkeqësisë së ti presidentit të Republikës e Çamërisë, zotri Festim Latos. Ky birë
i shqiptaris, ky biri çamris, nga thellësia e harresës e nxori çështjen çame dhe e qiti në dritë të botës demokratike me në krye shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kjo nuk ishte punë e lehtë dhe mundi ta bëj vetëm njeriu i madh si që është Zoti Festinato. Andaj, ai de facto e bëri bashkimin e shqiptarisë, si që thamë edhe parafolësit deri më tani. Sepse sot këtu në këtë sal, jemi nga të gjitha trojet. Dëgjuam momente rënqefse për vuajtjet e popullit çan. Fatkeqësisht, çdo pllëmbë trojeve shqiptare është lartë me gjakun shqiptar. Andaj këto troje as nuk shiten, as nuk falen, janë të shqiptarëve. Zoti Festinlato hapi çdo derë të kancelarive botërore për të prezentuar me dinjitetin dhe guximin më të lartë çështjen çame e në përmes saj çështjen kombëtare shqiptare. Kanë guxim të kërkojnë të drejtat e tyre dhe të luftojnë për to. Andaj, rezultatet e punës e veprimit dhe aktivitetit të këtij njeriu me një staf shumë të mirë janë tani më të dukshme. I përmendën parafolësit këtu disa, e përmendën pasaportën e çamrisë e cila është pranuar në botë. Ky është elementi më i madh i një shteti, dokumenti i udhimit që vlen në botë. Është radio televizioni publik i Republikës së Çamrisë që po e shihni këtu, që e përcjell zërin e çamrisë dhe të shqiptarisë në tërë botën pa hezitim, pa frikë dhe pa kurfar marrje, por me mburrje të madhe. Është Federata e Futbollit të Republikës së Çamrisë, e cila ka korë dhe pokorë rezultate të mëdhaja në arenën e sportit botëror. Andaj, motra dhe vëllezër, edhe ata të cilët të them kushtimisht kanë rënë në një gjumë të thellë, duhet të zgjohen nga gjumi, t'i hapin sytë dhe t'i shohin këto rezultate, edhe t'i bashkangjiten kësaj kauze kombëtare shqiptare. Rofë Presidenti Republikës së Çamrisë, Shqetësia e tij Zoti Festinlato, rofshin Shtetet e Bashkuara Demokratike dhe Bashkimi Evropian, Zoti e bekoft kombin shqiptar. Faleminderit. Pasojën e demokracisë në tërkojnë e dëshmorit demokracisë Azem Majdanit. Gjukën e arë në tërkojnë e lirë demokracisë dhe me lusit partijës demokratike Zoti Cali Vrisha. Një kosishtë një arë në trojët dhe në linjën dhe dëshmorit kombit General të tri lufta e taj Sinani, i cili e dha jetën gjënë më të të marë për të shkiruar Shqipëri në luftën Kosovë, për shemë bojanës, ma të dhe një, për qenë të lirë, për qenë të bashkuar, si një grush, për të qenë për tërë jetën, si vlazër dhe motra. Gëzuar një Shqipëri të madhe, një Shqipëri, Kosovë, Macedoni, Kamri dhe gëzuar për shumë jetë dhe motë. Ju faleminderit. Përshëndetje të gjithëve motra dhe vëllezër nga të gjitha krevat e Shqipërisë. Jam e lumtur që ndodhem sot këtu mbas 27 vitesh në emigrim në Greqi. Në atë Greqinë e genocidit çamë. Në fakt, populli kosovar ka kaluar shumë genocide dhe në shumë raste ka dalë fitimtar nga ushtrisë serbe. Në të njëjtën formë është gjendur edhe populli çan ndaj Greqisë,
që nga viti 1913 deri në vitet, dua të falenderoj me radhë Zotin Festim Lato, presidentin e Çamrisë. Rof Shqipëria etnike, rof populli shqiptar. Do thoshja dy vargje nga një mikja ime Çame, i Zota Rexharuni. Ka bërë një balad të madhe, po nuk do e zjatë shumë. Këtë ju lëmë në vazhdim. Një marit festim. Ja të i shpirti i madhështorë të shqiptarisë. E kërë shqiptarisë sot është në zenitin e vetë, ashtu si dielli në kupë të qiellit. Shumë probleme ka patur dhe ka kombinim. Po kjo lëvizje fuqishme që drejton biri i shtuar Çam Festim Lato, është një nga rrymat më të mëdha të vevitarisë adetare që do të ashti për para qështjen kombëtare në këtë pjesë të kombit të Çamrisë, dhe nuk do të lërë rehat edhe Evropën, edhe dy shtetet tanë, në Tiranë dhe në Prishtinë, që edhe këta të ngrënë në shumë zërin dhe jo të gjumizohen para politikës greke. Jo shumë ditë për para, nga sot, vetë kryeministri grek në takim e kryeministri shqiptar, i tha se dua 6.000 vareza tjera në Shqipëri, dua demonstrim të një popullsie false në jugut Shqipërisë, etjera, etjera, dhe me thënë gjera falsitetet të një shovinizmit verë. Pra, është kjo lëvizje që drejtonë kjo, qeveri e Çamrisë, që edhe këtë saj përbalje me shovinizmin e egrë grek, do të shkërmoq, dhe organet e drejtësisë e Evropës më në fund do të vendosin drejtësi për shqyqen Çame, që është një qështë që nuk ka venitje purë, sa do i fort është mori shovinist grek. Rost qeveria Çamrisë, përshëndetje Zotin Festim si një hero i vërtetë Çamrisë. Kavaj. Duhet të falenderoj popën e mërkullueshëm të Tropojës për mikpritjen e tyre të mërkullueshme. Në falenderim shkon dhe për presidentin Festim Lato. I nderuar presidenti i Republikës së Çamrisë, Zoti Festim Lato, ju uroj juve dhe stafit tuaj suksese në njohjen e Republikës së Çamrisë, si dhe suksese të mëtejshme të bashkimit të shqiptarëve në një shtet më vete. Të gjithë shqiptarët duhet të kenë parasysh një gjë të rëndësishme. Ne shqiptarët, për fëmijët tanë, verior dhe jugor, nuk kemi ekzistuar, nuk ekzistojmë dhe nuk duhet të ekzistojmë, sepse kjo është ushtim i tyre i përditshëm. Për vetëm, dhe jo të legalizojmë më vetë dhe institucione greke. Ne nuk duhet të jemi proslavë greko bizantinë, ku shumë herë jemi rizikuar për i tyre, duke gjenduar të da zhdukin nga të teritorët tona në Balkan. Por nuk do të jemi po e asë një popë i tjetër që ndikon të të tërësohemi si popë e si komë. Nga të gjithë karakterisitet që në bëjmë, që në bëjmë kontë një shqiptarë, shtetet që një Greqia dhe Serbia kanë kryer e Beogradit e të Athinës për shkatrimin e shteteve shqiptare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si shteti më i fuqishëm i botës. Përshëndetje Çamrisë. Përshëndetje presidenti Festim Lato. Përshëndetje gjithë popullin shqiptar ku jemi këtu. Lavdi e dashur. Ti Çamri e bukurisë, ti ushtim deti e dashurisë, ti lavdi madhe e lashësisë, ti djepje pena diturisë, ti u dhe njekur adetarisë, ti diria e dhamë Greqisë. Por ata thamë e nuk të ndonë, se mos të shty shtepi në kamë, jetë më të shojë i frimë në robi gjatë, të gjithë varosën në një varë. Atë kaloj natën pa hanë, zdo gja që kanë prapa tiranë, gjithë shfarë kanë plaske dhe mogë, veshtë e ikin lërë, shumë lërë. Me të vdekur e me të gjatë. Sulen se lënë Çamrinë në flamurje shtirti, në mi vonë toka dhe qiu. Falendej.
për të tegë së Lombardisë, Itali, ju përshëndes dhe ju jeni përshëndetje dhe zjarë. Ju falemderit për mikpritjen e vëlezëve Tropojan, për mikpritjen e Gjakovës, Rob Tropoja, Rob Gjakova, Kole e Shqiponjave. Përfitoj nga rasti të përshëndes dhe dy sinjora, dy zonja të nderuara, zonjën Sardie Sadiku, zonjën Katerina Malo, që si dy shoti Galica i kemi parë gjithmonë në aktivitetet qamen. Jo pa qëllim në zora këtë fotografi këtu, aty është një motër qamen që përvritet nga një ushtari kriminali Zerva. Është një motër qamen, është një motër kosovare, është një motër makedonasi që vriteshin nga dora kriminele serbo-slave. Na etnia jam ka u. Ortodox, edhe quen Petraq Bero, por, do thosha, qamërisë, pas 75 vjetëve, ja hoqi lakun nga pyti, edhe e latë e lirë, 500 lakua, ka 3 vjetë këtë qamëria nuk vëndë, sepse, Ismail Qamadi, kriti pramuri në blorë, kurse 500 lakua, krijoj Republikën e Qamërisë, me shkroja data, Republika e Qamërisë, në mesë Hollandës, në hakë Hollandës. Edhe kërë është gjarë i blodës, edhe gjarë i qamërisë. Pra ndaj, ne për festimin s'kemi qamë, që të themi ma, sepse a i ka procuar dhe tyrat e tia. Para pak ditësh ishte në Komet e Bashkuara, edhe kontingenti i parë me 500 pasaportat e para është gati për të ardhur e të shpëndarë komiteti qamë. Kërë është festimdatëra. Unë janë festimdatëra, që kërkoj të rejtë e mija, që kërkoj të rejtë e mija që mi mbanë me vunë Greqia. Nuk mi mbanë do të Greqia, se unë janë festimdatëra që amëria. Falemderit që. Gjim Kudra, dhe në vendim personal, dhe nga këtu të bëjmë shërë se vërtet tani kemi Shqipërin e Bashkuar etnike këtë. Se shpesi që kanë thanë shumë, rindas tonë për Evropën, shpresoj që edhe Evropa tani do i vjerë pishmon gabimin që e ka bërë, do pëndohet dhe do i bëjmë truje shqiptohore gjithë mund që shkanë qenë për para. Ndaj, thonë, ti Evropë, pse i ndove truje? Mos e këtëm shkur një sahat. Ti Shqiprin, pse e coptove? Pse e lepet kom sahat? Kusë ndohë në sëmërgun, bitë e Shqipës në përbotë, po në nxokën se arun dërdhën gjatë e dërdhën gjatë. Ka orë dita e bashkimit për një shtetë në një flamurë, shkullim gardët e kufirit zemrat tonë, o sëtë, o kurë. Shqiptaria quë troli që nuk besë nga zimë tonku, Shqiptaria quë deti jo me ujë, por me vojë gjopu. Shqiptaria është bedimi, për një shtetë, në një fjamur, Shqiptaria është kushtrimi që nga thretë, o sëtë, o kurë! Në falemderit. Falemderit dhe moderatorin.